kertik tu? Kertik kuvay. Haydi dişi koy. Wow, sapuku. Sofia, sei malcinta che cane. What say buco? Che da ci con? Eh. Oh candy. Ci sei buco. Tac tac tac. Sofia Bardi. Sei buco. What's up? Bukurchenke! Mërë një shoqe! Wow, sa të bukur! Qenga i vogël! Ky qenga i voçkë! Ty sa i madhë! Kali! Hajde shikur të të mbesh! Do të marim dhe ne një kal. Dua dhe unë një kal. Dua një kal, ujë sa për. Ta marim një kal. Ta marim në shpi. Që? Unë po thëmë ta marim takimi në shpimi. Wow, unë i kam shumë qef. Shësat bukoj pas ka flokët ky. Hej. Po këtë tjetëri saj buku. Pastaj është rrada jote? Pse? Me bavë në. O shpirt i vogël. Mami, ne buzati. Po, ja, do mbaroj motra do i bësh ti. Bravo! Papa, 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 papa